Çdo ditë, njerëzit në botë i besojnë rias, frytet e mundit të tyre të përditshëm, për të ndihmuar të afërmit e tyre në vendlindje. Besimi i tyre na lejon që ne të punojmë akoma më fort, ditë pas dite, për t'i afruar njerëzit kudo ndodhen në botë. Transfertat me RIA dhe EasyPay janë më shumë se transferta parash. Janë ëndrat dhe përpjekjet për një jetë më të mirë, më të shëndetshme dhe më të lumtur. Jemi krenar të jemi pran jush. Atëherë kur keni nevojë, EasyPay dhe RIA Money Transfer dërgojmë më shumë se para. Mirëmbrëma të nderuar shikues të televizionit Alb UK dhe mirë se vini në emisionin Universal. Sonte në emision kemi në një lidhje të drejtë për drejtë një figurë shumë të rëndësishme të politikës shqiptare, tashmë prej më shumë se dy dekadash. Ajo dhe familja saj u përzekutuan nga regjimi komunist. Më pas në jetën politike, ajo është përballur fort me kundërshtarët e saj politik, por vitet e fundit ka pasur një përballje edhe brenda dhojit, pra me partinë në kupolën e të cilës ka qëndruar prej afro 20 viteve. Dhe është fjala pikrisht për ish-kryetarin e Parlamentit Shqiptar, ish numrin 2 të Partisë Demokratike dhe tashmë kryetarin e Lëvizjes për ndryshim zonjën Josefina Topalli. Zonja Topalli, përshëndetje dhe mirë se vini në Alb UK dhe në emisionin Universal. Mirëmbrëma zoti Kiri, unë ju falënderoj për ftesën, ju bëj urimet më të mira për emisionin tuaj Universal dhe për platformën tuaj si një mundësi për të qenë të gjithë bashkë. Shumë faleminderit dhe është vërtet një kënaqësi që t'ju kemi në këtë lidhje në këtë emision për natën e sotme. Zonja Topalli, pas më shumë se dy dekadash ju tashmë keni bërë divorcin me familjen tuaj politike, pra me Partinë Demokratike, ku ju keni qëndruar për dy dekada rresht, si që thashtë edhe në fillim në krye të kupolës së saj. Si ndiheni në këtë fillim të ri? Unë do bëja një korrigjim të vogël, nëse më lejoni, unë nuk kam bërë kur divorcin demokratët. Ato janë pjesë rëndësishme e jetësime, e betejave të kësaj periudhe, e momenteve të vështira dhe arritjeve shumë të mëdha. Ndarjen unë e kam vetëm me leadershipin e fortës që mban emrin e Partisë Demokratike, por që tashmë sot pak ka të përbashkët me atë që ishte apo ndronim ne që të ishte Partia Demokratike. Dhe këtë në kontekstin e mungesës së përfaqësimit demokratik, në kontekstin e vlerave, të parimeve, të ideve për cilat ne kemi besuar kur kjo forcë lindi dhe për cilën shumë shqiptar, një majorancë e shqiptarëve kanë bërë betejën e tyre, kanë lidhur jetën e tyre, kanë dhënë besimin e tyre gjatë dy dekadave. Sot pas tri dekadave, në fakt gati mas tri dekadave, ne mbase është momenti i mbylljes të një cikli, tranzicioni me konvulsione të mëdha në jetën politike të vendit tonë, konvulsione në momente të vështira, gati momente që kanë çu vendin tonë në prag të destabilizimit në sa momente të tjera, por sigurisht edhe arritjeve të rëndësishme që në periudhat të caktuara kanë ndodhur, po për fat keq në qoftë se ne kemi bërë një hap për para, kanë ndodhur që mas një periudhë kohë të kemi bërë dy hapa mbrapa. Ndoshta po të bëjmë një analizë dhe bëjmë një refleksion me atë që ka qenë kjo periudhë, me atë që ne mendonim tre dekada përballë dhe me atë që përballemi sot pas tre dekadave, unë nuk them se jam në gjendje të kthej një përgjigje se pse nuk jemi aty ku kemi ndryshuar për qendrën dekada më përpara, por një gjë mund ta them. Pavarësisht shkallimit të tre dekadave, ne nuk kemi arritur që të fusim një kulturë demokratike në formimin ton
kulturor. Ne nuk ja kemi dalur që të përfaqësohemi në përgjithësi dhe në tërsi me njerëz të cilët kanë integritet dhe mënyrë të veçantë kohët e fundit. Ne nuk kemi arritur që të vendosim Shqipërinë në qendër politikës dhe në shërbim dhe politika në shërbim të saj. Të gjitha këto kanë çuar në një thyrje në fakt, një thyrje jo vetëm të asaj që Shqipëria sot në planin ekonomik, social, por që fillon nga thyrja politike dhe nga degradimi apo një lloj delegjitimimi që ka ndodhur brenda forcave politike, që ka qenë një ndër shkaqet kryesore që ka detyruar për të menduar se çfarë duhet bërë në një situatë kur demokracia në një farë mënyre është rrëzuar brenda forcave politike, kur debati dhe gara është pothuaj fars brenda këtyre forcave politike, dhe për shkak të kësaj derivatet në fushat të ndryshme të politikës kanë degraduar po ashtu. E qartë, ju thoni që nuk keni bërë një divorc me Partinë Demokratike që do të thotë veni theksin të leadership i saj dhe të kryetari i saj Lulzim Basha. Gjithsesi lëvizja juaj ju shkëput nga Partia Demokratike. Si ndjeheni, do thoja përsëri, për faktin se nuk jeni më pjesë e asaj partie dhe apo i ndjeni mirë për faktin se keni gjithë ato energji, gjithë ato eksperiencë politike të cilën mund ta veni përsëri në shërbim të qytetarëve me lëvizjen tuaj politike që tashmë e keni krijuar? Unë mendoj se politika është shumë rëndësi timing. Dhe unë dua që të përfaqësoj ato demokratë të cilët nuk kanë qenë të përfaqësuar jo vetëm në parlament, por në asnjë institucion apo forum përfaqësues, qoftë në nivelin lokal apo në nivelin qendror gjatë kësaj periudhe. Për shkak të atyre që unë thash pak më para. Unë nuk dua që të shoh një Shqipëri e cila përjeton një moment në të cilin 20% e shqiptarëve jetojnë në varfëri ekstreme. Unë këtë refuzoj. Unë refuzoj pa barazinë dhe pa sigurinë që mbijetojnë sot në jetën politike, ekonomike dhe sociale të vendit tonë. Unë nuk dua të fajsoj më shumë se që takon klasën politike, sepse unë e di efektin dhe impaktin që qoftë pandemia, kjo krizë globale ka përfshi dhe ndoshta impaktin e saj. Në jetën ekonomike të vendit, një vendit të varfër e ka akoma më të madhe. Unë di të them që në qoftë në Shqipëri për shembull, dhe unë do ta lidhi edhe me ditën e sotme dhe vjen mirë, është një koincidencë, di dhe do e quaja të bukur, por është një koincidencë interesante që sot në ditën e emigracionit apo të emigrantit ne kemi këtë lidhje bashkë me ju përmes platformës suaj. Ndoshta jemi vendi ku për nuk popullsie kemi popullsinë dhe mënyrë të veçantë rinin që kërkon të largohet nga vendit. Sigurisht për faktin se nuk gjejnë as mundësi punësimi, as punësi, nuk gjejnë sigurinë për jetën e tyre nesër dhe këto jenë në masën më të madhe nga një qeverisje që nuk e meritojnë shqiptarët. Por nësa atyre i mungon perspektiva dhe shpresa nuk vjen nga qeveria. Shpresa duhet vinte nga opozita dhe nëse kjo i mungon dhe më pan ato njëhen të zhgënjyer edhe nga opozita. Unë di që në vendin tim, ashtu në faksion disa vendet të Balkanit, papunësia e të ri dhe arri në masën 35%, kur mesatarja në Europë është 15%. Dhe nuk është rësi që në qovë se në vitin e fundit për para fillimit të pandemisë, ishin të regjistruar si mas raporteve ndërkombëtare 137.000 shqiptarë që kishin lënë Shqipërinë. Për i këtyre 70% janë nën moshën 34 vjeç. Po kjo është një dramë një farë mënyrë, se në qoftë se 70% janë të rinj që ikën nga Shqipëria, kjo do thotë që i ka ardhur nga Shqipëria. Dhe kjo është një alarm që çdo qytetar duhet ta mendosin dhe të mendojnë se çfarë duhet bërë. Sikur ato të mendojnë që janë mirë me këto tre kryetarë që kanë marrë peng forcat e tyre politike, ato do ishin të lumtur dhe nuk do të largoheshin nga Shqipëria. Unë nuk besoj se një Shqipëri që 20 vite përpara ishte me një popullsinë më të re dhe ishte optimiste në
në shikimin e saj drejt së armës, sot që gjendet më plakur dhe e boshatisur dhe ndoshta më pesimist janë në shumë vendet të tjera, sigurisht në Europë po e popo edhe për te të vazhdoj të qëndroj kështu. Nëse gjërat shkojnë keq dhe nëse ti e shef se nuk ke perspektiv, ke vetëm një mundësi, ti ndryshosh ato. Dhe kjo është një arsye që së bashku me një grup të rish, ne kemi vendosur për të nisur lvizjen për ndryshim si një instrument për mes të cilës ne duam që të bëhemi faktor dhe një mënyrë të zvoglojmë pulqin apo monopolizimin që i kanë bërë jetë politike, jetë ekonomike, tre kryetarët në krye të tre partive, të cilat një farë mënyrë janë zvogluar dhe janë kalcifikuar, por që kanë marrë peng jetën politike. Gjatë ditëve të fundit, në tek zëri Amerikës, nëse nuk gabohen, por edhe në media tjera, është bërë i njohur një sondazh. Është sondazhi më interesant, por një farë mënyrë dhe më paradoksal që kam lexuar apo kam dëgjuar në jetën time politike dhe jo vetëm politike. Si mas ti sondazhi që është shumë serios në fakt, shqiptartë të regohen të pak naqur në opozita me shumë se sa nga qeverisja. Dhe pyetja është që vërtej që kjo qeverisi ka varfruar kaq shumë, dhe ka kaq skandale dhe korupcion brenda vetës. Dhe shqiptarët kanë kuptuar një gjë, që vërtet përgjithësia i qëndron qeverisë, pra të ndihem të tratuar nga ajo që është që quhet opozita e sot shqiptare. Dhe mendoj që nuk është koha për të qëndru, për të shiku dhe për të pri që gjërat të regulohen vetë. Asë gjë s'ke për grantët në jetë. Asë shëndetin, për asë demokracinë dhe asë lirinë. Le të shfrytëzojmë këtë minimum hapësire lirie që ende ka mbetur, që nuk e di nëse do ta kemi prapë pas disa vitesh, për të tentu për të ndryshu diçka. Kjo është objektivi dhe qëllimi jon kryesor për t'i dhënë mundësi një klase të re politike për të lindur dhe për të filluar dhe për të hapur një kapitull të re, duke sjell shpresën dhe duke filluar një ndryshim. Zotë të Pallë, ju po thoni që me atë që thatë pak më parë që shqiptarët nuk kanë dikën që t'ju dali zot, pra një opozitë të fuqishme dhe ju mendoni që mund t'jeni kjo opozit ku t'ju deni zot shqiptarve për hadhe dhe problemet e tyre. Dhe një gjithë tjetër që doja të përmendja është se emigracioni, pra largimi shqiptarve të cilit ju përmendit, ka qenë një fenomen i hershëm. Normalisht që duhet të ishte në rëndje. Ju mendoni që është e papranueshme dhe është në rritje tani më? Po, ka pas në periudhat e caktuara ka pas luhatje të mëdha. Ka qenë biblik emigracioni kur ndryshoi sistemi, ka qenë shumë emigrimi gjatë periudhës së krizës së 97, dhe është në shifra po ashtu shumë të larta emigracioni kohët e fundit, deri para fillimit të pandemisë, gjatë periudhës së pandemisë ajo është ndalur për shkak të krizës, por nga sondazhet që bëhen dhe nga plotësorët që bëhen, janë gjysma shqiptarëve që thonë që unë duam të largohem. Kjo është drama më madhe, kjo është boshatisja vendit dhe plakja popullsisë, është elementi për cilin duhet bëhen të reflektojnë gjithë kënd, çdo qytetar, po mënyrë të veçantë duhet bëhen të reflektojnë të politiken. Nëse atë reflektim nuk e gjen, unë besoj se ne duhet të imponohemi. Për ndryshe, jo vetëm që ky vend do të boshatiset edhe më shumë, por mund të shkojmë drejt një zgripi ku mund të rrezikojmë destabilizimin dhe unë qoftë jo vetëm si qytetare, por edhe duke ndjerë përgjithësi se kam qenë vite të tëra në jetën politike, pavarësisht se kam qenë në qeverisje, unë e ndjej një lloj përgjithësie që diçka duhet të bëj. Qoftë edhe modestisht, do kisha dashur shumë që të bëheshim një kozë, kishim një forcë apo një fuqi në vendimarrje për të penguar tre persona që të vendosin si mas marveshjeve, pazareve tyre, apo shantajëve një moment të saktuar që i bëjnë njëri tjetërit për të strukturuar pozicionet e tyre brenda treshës në vendimarrje politike apo të pasurimit me ma që është pasuria vendit. Unë e di që është një iniciativë e vështirë, dhe di që në çdo sfidë nuk ka garanci, por mendoj se njeriu duhet të gëzojë në jetë.
Dhe duhet të di të gjej momentin për të filluar diçka që nesër mund të jetë shumë e rëndësishme për vendin tonë. Dhe unë besoj se ky është një moment ku ne nuk mund të rrim, sikur edhe nuk mund të bëjmë sikur as nuk shohim, as nuk kuptojmë as çfarë po ndodh me vendin tonë. Nuk e kujtojnë në një herë në jetën time që vendit ishte psikologjikisht i dëshpruar si në këtë situatë. Unë e kuptoj dozën që shtohet në pasoja dhe impakti që ka pasur tërmeti dhe pandemia, por më duke se kjo nuk arë një herë po ka arë për shkak të sa zhvillimeve negative që kanë qenë qysh prej pandemisë, sigurisht që kriza shëndetësore ato i ka thelluar akoma më shumë. Zonja Topal, ju flisni për tre persona, mbase dytë parët i kemi në vëmendje dim se për cilin po flisni, po doja të qartësoja të tretin, kush është i treti? Nuk e disë nëse në gjoni. Janë shumë të qartë, është kryetari i qeverisë, po. Është presidenti që më shumë po të ashtë të dëgjoj. Është po. Kryetari i qeverisë, është presidenti i Republikës që nga kariga presidentit bën llojin e tij të opozitës, dhe është ai që formalisht është kryetari i opozitës, por që është një partner dhe shkaktari kryesor që sot kemi një qeveri kaq të keqe. Është qartë. Doja vetëm të bëja ndryshimin sepse dytë part mendoja normalisht kryetari i qeverisë dhe kryetari i opozitës zyrtare, zoti Lulzim Basha, po për tretin doja dija nëse po flisnit për zonjën kryemalli apo për presidentin, sepse zoti Lirmeta është president, nuk është kryetari një parti, apo jo? Është absurdi i jetës politike shqiptare në fakt, që Bashorti është president, zonja parë është kryetare opozitës, asgjë nuk shkon në këtë. Për fatin ton të keqë. Asgjë nuk shkon, asgjë nuk është normale në këtë vend. Ke një qeveri që do të ishte rrëzuar prej vitesh sepse ka qenë vendin gjysma popullsisë jeton me më pak se 5 dollarë në ditë. Në cilin vend të botë do qëndronte një qeveri me gjysmën e popullsisë që jeton më pak se 5 dollarë në ditë? Në cilin vend të botë do qëndronte në këmbë një qeveri kur e çon buxhet kur nuk rrit as rroga? Nuk rrit rroga, nuk rrit pensione, kur bie konsumi, kur bie fuqia vlerëse, kur të boshatiset vendi, kur të rritet dëshpërimi. Kjo qeveri qon në kam vetëm në qovë se ka marrë penë, apo e ka korruptuar, apo e ka blerë leadershipin e opozitë. Andaj e thashë që është shumë absurde, kanë ndryshu shumë gjëra gjatë kësaj periudhe. Nuk ka ndollur kjo vitëm për para që as nga majta dhe as nga djathta që dikush të blinë të leadershipin e opozitës. Dhe mi po kjo, jo vetëm e komplikon, por faktikisht bëhet një faktor i madh risku dhe bëhet situatë shumë serioze. Qoftë edhe për shkak të historisë tonë që një nga ka mungu pluralizmi, nga ka mungu fryma demokratike. Ato një farë mënyrë të shtë janë bashkë të ndryshojnë vetëm pozicionet. Dhe ndryshimi nuk vjen duke ndryshu karriga tre persona. Ndryshimi vjen duke ndryshuar politika dhe duke vendosur Shqiprin në qendrën të politikës. Unë, kjo është ideja, kjo është koncepti im për politikanin. Unë ministrin, qoftë edhe nga fjala që vjen ministr, është për të shërbyer, nuk është për të shërbyer vetë. Nërkohë që sot në vendin tonë konsiderohet sikur politika është biznesi më i mirë dhe më i avantazhuar. Kjo është e papranueshme. Okej, lëvizja për ndryshim është tashmë emri i lëvizjes suaj, të cilin ju drejtoni zonja Topalli, por do doja të dija çfarë ndodhi në fakt me ndryshimin tek i cili ju besonit dhe partia në të cilën ju bënit pjesë, pra Partia Demokratike, që besonit se do ta sillnit. A u sola ndryshim apo ishte i mangët për derisa ju tani më jeni me një lëvizje për ndryshim? Proceset degraduese brenda asaj që ishte forca politike ëndrave tona ka filluar në ritme të shpejta pas 2013, kur ka ndryshuar leadershipi, pat një vakum dhe pastaj gjërat kanë degraduar në mënyrë të pamerituar.
Ndoshta për faktin se leadership-i saj nuk ishte asnjë lidhje me Partinë Demokratike në fakt. Nuk ishte as kontribut për Partinë Demokratike përveç posteve që janë dhuruar grantit. Por këtë do e kishim ta përdirë nëse do kishte sjellur në jetën politike kësaj force politike karte morale që nuk e kemi parë asnjëherë. Qose nuk do kishte ndodhur dalja nga parlamenti, tratia e kauzave që i quhen kauza, në qose nuk do kishte sjellur humbje pas humbjes brenda në betejat të cilave pastaj i vënë të emrin sikur ja kishin marrë në forma të jo ligjshme, por në politik do të marrësh përgjegjësi. Nëse ti, duke qenë opozitë, e përgjithmonë forcën tënde politike, nuk mund të qëndrosh më në krye të asaj force politike. Ti nuk mund të ngresh kaos votën e lirë në qoftë sa të nuk e lejon brenda forcës sate politike. Ishte pa drejt për shqiptarë që të trastosh edhe reformën drejtësie, edhe reformën zgjellore së fundmi, duke krye atë si një marrëveshje thjesht me kryeministrin për të mbajtur peng jetën politike të vendit vetëm brenda këtyre 2-3 personave, duke trasu ato që qunë të beteja spirit, apo betejën e teatrit, apo e tjerë. Nuk e shlo politika. Politika duhet të ketë integritet, duhet të mbashfjallën, dhe duhet të goshkartë morale. Unë nuk di nëse ka ande nga vendi ju, ku jetoni ju tani, sigurisht nuk ka. Asë në vendet të Afrikës që në vitin e fundit, kryetari opozitës, se që faqet në 4 vila në të cilat jeton, 2 në vilat luksoze në periferi të vendit të kryeqytetit dhe 2 tjera në Bregdet, kur i kryetari i opozisë popullsisë më të varfër të Evropës dhe nuk bën transparencë, nuk jep shpjegime të qarta. Ka shumë gjëra që nuk shkojnë. Da i dhe është të rëndësishme për bërë një betejë kundra 3 kryetarëve të korruptuar, sepse korrupsioni është fenomeni më vrastar që ka bërë ose që ka pasur impaktin dhe ka impakt më të madh në varfrimin e vendit. Korrupsion që shkon në shifra galopante dhe këto nuk po kam nevojë për t'ju referu raporteve ndërkombëtare me qendrën e SHFAT në çdo cep të vendit që jetojnë. Zonja Topal, ju përmendet dalje nga parlamenti të opozitës, kryesisht të Partisë Demokratike. Ju keni mbajtur qëndrimin tuaj që atëherë, po a mendoni që kishte një vend Partia Demokratike dhe opozita në atë parlament kur po thuaj se ishte shumë deri në si thua, deri në egzagerim e papërfillshme? Jo, keni kaluar momente më të vështira. Hala. Jo, ne kemi 30 vite, ose unë të paktën kam 20 vite jetë parlamentarisë. Kam qenë në parlamentin në 97, kam qenë në parlamentin ku kam pas njerëz me rekorde kriminale në parlament. Nuk kam ikë nga Afrika, nga arena betes, kundër asaj jemi ngritur aty për të përballur në sallën e parlamentit me kryeministrin dhe me deputet që kishin probleme të rënda. Nuk kemi ikur nga 97-a. Po kemi shkuar aty ku ishte më vështira për të ringritur Partinë Demokratike. Nuk dezertohet nga detyra. Ai që ik nga betejë, ai e ka tradhtu besimin, e në mënyrë të veçantë nëse ketë bën të lidhur me një interes tënd personal. Pastaj, llorimi i këtyre mandateve kryeministrit aktual është një, përveç se është një papërgjegjshmëri gati e frikshme, është një akt i pa precedent se politikani kur merr një vendim do të llogarisin çfarë ndodh ditën tjetër. Ti a fal ti mandatet. Për ato mandate, ai mund të marrin të gjitha kryeministri dhe në votat që ka brenda parlamentit, ai mund të ndryshojnë kushtetuta, mund të ndryshojnë, mund të marrin vendimin më të pa imagjinueshëm. Po ti si ka ndodhur? Siç ka ndodhur në fakt. Po ti manë përgjithsi për këtë hapsirë dhe për këtë durat që ja banë. Po ti apyt për votën e atyre demokratëve të cilë të lanë mundësin me ba misionin më fisnik për të ba opozitarin, se sa të ishin vota kundra qeverisë. Ti i trastova ata.
por edhe dhurimi të gjitha bashkive që i dha kryeministri aktual. Është një akt pa përgjithshmërie së bashku me një lloj tradhie që i çoi të gjithë demokratët në shtëpi dhe nuk e gjen vetën të përfaqësuar as në bashki, as në këshilla bashkiake, as në parlament. Unë nuk di një vend tjetër në botë dhe nuk njoh një kryetar tjetër partie që jo vetëm të ketë përgjithësmuar në numra forcën e tij politike duke qenë opozitë dhe jo mbas konsumimit disa viçak, por që të ketë falur të gjitha pushtetet, lokale, qendrore dhe pastaj të vazhdojnë të qëndrojnë në krye të forcës politike, sikur s'ka ndodhur asnjë gjë. Unë do t'isha pa nëshme nëse do bashkosha apo do heshtja përballë një situatë të tillë. Dhe është kjo një ndër arsyet që më ka shtyr në një sfidë që unë besoj se do jetë diçka shumë e veçantë pas 3 dekadave të një historie që besoj se ka mbyllur kapitullin dhe duhet ta mbyllin kapitullin me politikanët e korruptuar. Okay, që të kthejmë edhe një herë zonja Topalli, a keni pasur një ftesë apo disa ftesa ndoshta nga Partia Demokratike për t'ju ribashkuar partisë në pjesë të cilës keni qenë për mbi 2 dekada? Ka pas shumë demokrat në rreth të ndryshme të cilët të dëshironin shumë që unë të isha përfaqësuese tyre brenda forcë politike, forcës së tyre politike, forcës tonë politike, Partisë Demokratike. Problemi është se propozimi dhe dëshira tyre nuk ka qenë ndonjëherë në agjendën e leadershipit. Nuk është rasti vendimarrja e 2017, kur me një vendim personal të paligjshëm, personal, familjar, të paligjshëm, zhduk gjithë klasën politike me themelues, me qendrestar, me kontributor. Nuk ka qenë gabim, jo, ajo ka qenë një strategji e mënduar mirë për të garantuar për vitet të tëra, pastaj karrigen e kryetarit të partisë. Kështu që në këtë aspekt, unë jam mirënjohëse pa fund demokratëve, por mënyra me të cilën përmes formularëve apo formave të tjera të qëndijshme u soll leadershipi i Partisë Demokratike, vetëm konfirmoi atë që unë dyshoja që kjo ishte një proces farës dhe i pandershëm. Para disa muajsh unë kam pasur rastin të intervistoj një figurë të rëndësishme të Partisë Demokratike, një zonjë e cila në fakt shprehej se ju jeni vetë përjashtuar nga Partia Demokratike, pra jeni larguar me dashjen tuaj, besoj që nuk keni ndonjë kundërshtim me këtë, po si pastaj mund të fajsoni liderin apo të tjerë për largimin tuaj nga kjo parti? Unë e refuzoj sepse është vetë të gjitha gjarjet që janë zhvilluar gjatë kësaj periudhe. Flasin për të kundërtën, ta dëgjoj këtë më duke gjëja më e pabesueshme në fakt. Unë dhe jo vetëm unë jam përjashtuar nga Partia Demokratike me firmën e Lulzim Bashës pas mesnate në kundërshtim me ligjin, në kundërshtim me statutin e Partisë Demokratike, në kundërshtim me kushtetutën, me një vendimarrje për të garantuar karrigen e kryetarit të partisë për vitet të tëra pas kësaj date. Nuk kam firmosur për të larguar gjithë klasën politike, gjithë kontributor e kësaj force politike në vite. E ka emrin Lulzim Basha dhe kjo nuk besoj se ka njëri në botë që këtë nuk e din. Ok. Në që se rikëthimi në Partinë Demokratike nuk ishte një opcion të cilit ju e konsideroni tashmë, a nuk i duket pak sa e vonuar lëvizja juaj duke qenë se tani më kur ju e kërjuat lëvizin tuaj jemi apo ishim në fillimet e pragut të zgjedhjeve apo të fushatës elektorale, nuk e di, nëse ju e konsideroni që ishit pak sa e vonuar në kohë? Nuk e di, unë besoj se jemi në kohën e duhur. Unë e kam dëgjuar edhe nga të tjerë gjë të tillë, por sigurisht timing politik është themelor. Unë besoj se është koha tashti për të fillu një lëvizje që do ketë një sjellje tjetër politike që ka qëllim që të largojnë vendimarrjen nga jeta politike dhe ekonomike e vendit dhe që të sjellin pak shpresë për të sfilluar një ndryshim në vendin tonë.
Unë besoj se në zjerjet e prilli do të kemi disa befasi shumë të male për klasën aktuale politike. Ato mund besojnë se për shkak të lidhjeve të forta dhe parave të forta që zotrojnë, do jenë zotër të jetë politike dhe të ekonomike të vendit edhe për vitet të tjera. Por situata aktuale nuk fletë për tyre. Unë besoj se shqiptarët, jo të në fakt, edhe sondazhet që bëhen nga të gjitha drejtime, kur nuk ka ndodhur në 3 dekada që tjetë një përqindje kaq e madhe e votuesve që kanë vendosur të mos votojnë as për Edi Ramën, as për Ilir Meten, as për Lulzim Ibrahim. Atyri mungon një alternativë dhe unë besoj se ne posjedhim një mundësi për të votu kundra Edi Ramës, Lulzim Ibrahim edhe Ilir Meten. Okay. Ju flisni për largimin e tre kryetarëve, si që quani ju, pavarësisht se njëri për dyre është presidenti i Republikës. Gjithsesi është e qartë që një ose dy për i tyre do të jenë pjesë e qeverisjes së ardhshme pas zgjedhjeve të prilit të ardhshëm. A do të thotë kjo që ju nuk do të jeni pjesë e koalicionit qoftë parazgjedhor apo pasgjedhor me partitë e këtyre të tre personave të cilit ju i përmendi? Unë i ndaj partitë forcat politike nga emrat e tre kryetarëve. Mandatet që ne do marrim dhe uroj të marrim në 25 prill, janë mandatet që synojnë të bashkohen me mandatet e demokratëve për të mundësu krijimin e një qeverie. Natyrisht, pa Lulzim Ibrahim kryeministër. Unë nuk votoj një kryeministër të korruptuar. Dhe kjo është një ndër kushtet kryesore. Mund tjetë opcion që të kemi qeveri të përbashkët midis Edi Ramës dhe Lulzim Ibrahim duke ruajtur kryeministër Edi Ramën. Sigurisht do të ishte tradhtia e rrallë, por unë nuk besoj se edhe po të krijohet kjo qeveri mund të zgjasin më shumë se një vit, sepse duke u bërë faktor brenda parlamentit, nuk do kenë mundësinë e pasjes si një opozite që mund ta blenë siç e blen tani. Ky duhet të juaj me ndryshimin nuk ndodh në një ditë. Po. Falim. Vazhdoni zonja të pali, po. Jo, vazhdoni jo. Atëherë, doja thoja, ky dueli juaj me Lulzim Ibrahim apo ky antagonizëm kundrejt atij, a mendoni se do shkoj për të dëmtuar partinë demokratike dhe në favor të partisë socialiste dhe duke qenë se ju jeni nga Shkodra dhe Shkodra është një bastion i partisë demokratike, a mendoni që do të dëmtoj këtë bastion edhe do shkoj në favor të Partisë Socialiste, por jo vetëm në Shkodër, por dhe në të gjithë Shqipërinë? E kundër ta do marr. Si? Unë do marr ata vota që nuk merë unë. Lëvizja për ndryshim do marr ata vota që nuk i marr as Edi Rama, as Lulzim Ibrahim, as Ilir Meta. Këto vota do i shtohen demokratëve, por jo për të bërë kryeministër Lulzim Ibrahim, për të bërë kryeministër një njeri të pakorruptuar. Unë nuk besoj se ka qytetar shqiptar që shkon do të dëshiron të shumë që të shifte një emër kryeministri dhe të mos mendonte për jetën dhe familjen e tyre. Jo, unë mendoj se ato dojnë që diçka të ndryshojnë, shumë gjëra të ndryshojnë, dhe të mos kemi më njerëz të cilët përdorin karrigen e kryetarit të partisë për pasurimin e tyre dhe të familjes tyre dhe jo për të menduar për një Shqipëri më të mirë. Unë nuk kam asnjë antagonizëm me një emër të veçantë. Unë ndaj ide të ndryshme. Unë mendoj se integriteti politik është themelor. Që nëse të mungon karta politike në opozitë dhe ti korruptosh në politikë, imagjino çfarë mund bësh nesër në pushtet. Unë dua të bëj të mundur, të ndikoj me sa të jetë mundur, që nesër mos jetë në qeveri, unë nuk kënaqem që të heqi vetëm Edi Ramën. Ky vend bëhet më i mirë nëse bashkë me Edi Ramën zvoglojmë dhe heqim edhe Ilir Meten, edhe Lulzim Ibrahim. Ky është ndryshim. Çdo pjesë tjetër, çdo zgjidhje tjetër është riciklim. Kështu që e kundërta e asaj që dikush përpiqet të propagandojë në fakt është qëllimi i kësaj lëvizje të re për ndryshim. Okay. Cili është elektorati që ju targetoni pastaj në qoftë se
Domethënë, do ketë edhe një pjesë të elektoratit të zgjënjur nga Partia Demokratike veç, do të thotë do përthith një pjesë të atij elektorati për të votuar për lëvizjen tuaj apo jo? Zoti Kiri, unë kam një lidhje historike me demokratë. Vërtet. Betejat ato i kanë bërë me ne, nuk i kanë bërë me Lulzim Bashën. Sakrificat i kanë bërë bashkë me mollët të tjerë dhe jo me Lulzim Bashën. Nuk ka histori betejash Lulzim Bashën. Ka histori karrigësh, ministrish, kryetar bashkijesh, qeverisje, dështimesh, çështjesh në prokurori të mbyllura me mënyra që ai di. Betejën dhe të vërtetën e kanë pas me mollë me kolegë të tjerë gjatë këtyre viteve. Lidhja ime me ta është e pasgjithshme. Unë mendoj se ato nuk kërkojnë që të kenë një kryeministër të korruptuar. Asë nuk besoj se dëshrojnë që ty në qeveri bashkë me kryeministër Edi Ramën thjesht për të shpëtu nga humbja e shtatë që Lulzim Basha mund ketë në prirë të këti vitit. Ato janë, kanë aq instik politik, sa të kuptojnë që nështë duke panej përpjeket male, kësa herë vetëm me kutin e votimit, mund të bëjnë që të hapet një kapitull i ri. Dhe unë jam optimiste për këtë. Por jo vetëm, unë mendoj se ka edhe shumë qytetarë të tjerë, të cilët janë të zhgënjyer nga klasa politika aktuale, nga të gjithë politikanë. Ka një pak nasi jashtë zakonisht të madhe ndaj qeverisë aktuale. Është ndoshta qeverisja më e keqe që ka qenë gjatë këtyre tre dekadave. E zhytur në korrupsion, e zhytur në skandale, që qëndron në kam vetëm se nuk ka një opozitë. Është momenti për të bërë diçka për këtë vend. Zonja Topalli, ju pak më parë përmendet edhe reformën në drejtësi. A mendoni që ishte vërtet e domosdoshme dhe pashmangshme në kushtet aktuale të ardhura në përsa i përket gjyqësorit dhe tjera, pra a ishte domosdoshme dhe pashmangshme kjo reformë në drejtësi? Kishte një nevojë të madhe për me bërë një reformë në drejtësi. Ishte koha për të bërë një reformë në drejtësi, por mënyra se si u bë, nuk është ajo që duhet të ndodhte. Nuk gjej një vend tjetër në historinë e jo vetëm këtij shekulli, ndoshta edhe atij të kaluar, që të ketë pas një vend për një periudhë kaq të gjatë, pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë të lartë, ndoshta shumë shpejt do kemi krizë brenda gjykatës administrative dhe shkallës së parë të gjykatës. Kjo është pa falshme. Për ato që kanë fillu një reformë pa menu se si do realizohet ajo. Që se ka të tjerë pastaj që kanë lëvizur gjatë kësaj periudhe për ta dështuar, kjo është një papërgjegjshmëri edhe më e madhe. Ka i herë me duke sikur në vendin tonë kanë bërë një eksperiment dhe këtu nuk la jashtë fajsimit përsi tre kryetarë, të cilët kanë qenë njerëzit që kanë negociu, apo me qëndrimet të tyre herë duke ndërhyllë dhe herë duke bojkotu, i kanë bërë një dëm të madh sistemi drejtësisë që është kolona kryesore një shteti, pa të cilën nuk gjenë drejtësi. Kalbja apo degradimi i sistemit gjyqësor përveç korrupsionit, a ishte edhe si pasojë influencave politike si pas jush, zonja Topalli? Është një farë mënyre dështim, absolutisht, është të gjithë ne kemi pjesën tonë të përgjithsisë në degradimin e sistemit të drejtësisë që qojnë e ti një korrupsion, nuk ishin ndarje politika ato. Dhe kishte më shumë dozat forta korrupsioni. Jo se nuk moshin ndërhyrjet politike. Por që kryesisht problemi themelor ishte problemi korrupsionit. Ne kemi një problem të madh në kulturën tonë në raport me korrupsionin. Atë në fakt sot, jo vetëm sot, për vitet të tëra, kemi pasur në gjdo qelizë të shtetit tonë, dhe ndoshta përbavja më madhe është pikrisht me këtë fenomen që është shkaku kryesor i rënjes ekonomike dhe i rënditjes të vendit tonë, jo vetëm lartë për shkak të korrupsionit, por kryesisht poshtë për shkak të barkrisë.
dhe këtu jemi përgjithë, unë duat kërkoj të bëjnë mea kulpën për atë pjesë që unë nuk kam arritur për të bërë, për të nërtu një shoqëri dhe një shtetë më të bërë për shqiptarë. Okej, qartë. Ju tani më do dilni në një listë me bindje demokratike partinë zotit Astrit Patozi. Do doja dija, zonja Topalli, a keni pasur një ftesë nga Patozi për para se ju të kryoni levizin tuaj që ti bashkangjitë që të partisë të ti? Unë kam dash shumë, unë prej vitesh kam menu gjithmonë që mund kishte një zgjidhje tjetër. Edhe pse dhe më thanë brënda me jetë e ndjeshe që nuk do të ndodhte. Unë do kisha da shumë që brënda partisë demokratike të kishte një reform. Në mënyrë që të gjenim një zgjidhje me një projekt dhe me një leadership të pa korruptuar. E pa mundë. Ka qenë kjo një ndër arsye që unë nuk kam dashur që të bëhem pjesë me projekte të reja jashtë Partisë Demokratike. Në momente kur përfundimisht nuk ishte ma asnjë shans, asnjë mundësi për të reformu këtë forcë politike, sepse ajo ishte kthyer në një monopol të një emri, atëherë nuk ishte ma pse duhet të pritisit që të kalonin dhe këto zgjedhje, ndoshta për t'i mbyllur edhe vendit tonë mundësin për një periud kohë për të mënu për një zgjidhje politike që do shtyje në kohë dhe nuk do i bënë të mirë vendit. Ka qenë kjo arsyeja. Është për të ardhur keq në fakt kur shof delegjitimimin e asaj që ishte forca politike që solli pluralizmin dhe votën të cila është kthy aq i ngurtë, aq i mbyllur, një leadership aq përqarë dhe që nuk i vjen keq për këtë forcë politike, për që i ka shkaktu një dëm të madh vendit duke mos kryer misionin e saj si opozitar, duke bërë të mundur që të lajnë në qeveri, një qeveri që duke ishte larguar prej kozhës që rrezikon të marrin përsëri mandatin e saj. Okej, si që dim me ndryshimet e fundit në kohën zgjedhore, ju do keni mundësinë të kandidoni më tepër se në një qark si kryetare e lëvizjes suaj. A do kandidoni më tepër se një qark apo do përqendroni tek një qark i vetëm? Nuk është se e kam vendosur, por nuk është se nuk e mendoj. Sepse është një mundësi për të maksimizu votat jo vetëm në një qark, por në katër qark. Kështu që nuk kena marrë në një vendim, por nuk është se nuk e mendoj. E mendoj po. Okay. Kryesisht për të bërë betejën në Tiranë, në Shkodër, në qarqet e tjera, dhe qarqet e tjera. Atëherë, zonja Topalli, ju si që dini, ne jemi në televizion që jemi në diaspor dhe shumica e shikueshmërisë është në diaspor, përveç saj është në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoninë dhe kudo që ka shqiptar. Ju si që dini, fatkeqësisht, diaspora nuk do të votojë edhe këtë herë, por gjithsesi ka një pjesë e diasporës që shkon në Shqipëri për të votuar, apo kanë influenca të ndryshme nga familjet për cilave rrjedhin. Cili do të ishte mesazhi juaj, apo çfarë do të kërkonit nga diaspora në lidhje me politikën, apo me lëvizjen tuaj politike, për sa i përket zgjedhjeve të ardhshme të prillit të 2021-shit? Së pari, unë do të toja një palmërim të madh, duke qenë, jo vetëm se sot është dita e emigrantit dhe emigracionit. Një falmërim të jashtëzakonshëm për gjithë kontributin dhe sakrificën dhe bojarin e emigrantëve kudo në përbot të cilë të kanë një mu familjet e tyre për tre dekada, por jo vetëm duke një mu familjen e tyre, por duke një mu ekonominë shqiptare. Për mes remitancave ato edhe sot vazhdojnë të marrin ekonominë tonë të vendit. Janë një faktor kyç në akte patriotike dhe në akte të një dashnije të madhe familjare si pak popujt të tjerë në përbot. Dua t'i kërkojnë ndjesë që duke qenë pjesë, pavarësisht se s'kam qenë qeveri, që ne nuk arritëm që t'i kryon kushte
miratrime, burrave, grave, që të ndërtonin jetën e tyre, në vendin e tyre, ku ato kanë projektuar ndërat e tyre. Ato ka shumë raste suksesi dhe unë gëzohem, e emocionohem, dhe jam krenare për gjitha të raste, histori të vla suksesit të triva, apo të burrave grave që ja kanë dalë me punë të male, me stres sigurisht, po me fuqinë e shpirtit për t'ja vizë dhe për t'u nëru në vendet ku ato jetojnë. Kam bimi të male për ato që sakrifikojnë dhe ja dalin me halët manë për nuk ngërojnë për të provu çdo gjë, për t'ja dalë për të ndryshuar jetën e fëmijëve të tyre. Në mënyrë të veçantë, unë sot, përveç falënderimit dhe një lloj falje, unë shumë përulësisht do t'i kërkoja që t'jepin një kontribut të tyre, qoftë përmes influencës tyre, qoftë përmes familjeve të ndryshme, që ato kanë këtu në Shqipëri. Unë e di që familjet e tyre janë të jep të mërzitura nga klasa politike. Unë e di që ato nuk do donin të votonin për asnjërin. Do është ashtë momenti që të provojmë për të fjallë një ndryshim. Dhe për të fillu edhe herë me kurajo, por me integritet dhe jo me premtime të pamajtura, apo me lider të korruptuar si që ka në dhe jetë ashtë. Zonë të pavi, unë ju falëndërë shumë që ishit pjesë e misioni universal këtu në Albi UK, në Londër dhe ju uroj shumë suksese në punën tuaj. Elon, ju falënderoj për mundësinë që më dha. Ju uroj suksese në projektin tuaj. Do doja që t'ju uroj që ta kaloni të gjithë bashkëmbëve të mi aty në Londër, në Britani, kudo që janë, që të kalojnë pa dhimbje dhe sa më lehtë këtë krizë shëndetësore, ju uroj Krishtlindje të bukura dhe vitin e ri, shëndet dhe mbarësinë jetën e tyre. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, ishim me zonjën Josefina Topalli, kryetare Lëvizjes për Ndryshim në këtë intervistë sonte në emisionin Universal. Unë ju falenderoj që ishit me ne dhe ju uroj natën e mirë dhe mirupafshim. Çdo ditë, njerëzit në botë i besojnë Rias, frytet e mundit të tyre të përditshëm për të ndihmuar të afërmit e tyre në vendlindje. Besimi i tyre na lejon që ne të punojmë akoma më fort, ditë pas dite, për t'i afruar njerëzit kudo ndodhen në botë. Transfertat me Ria dhe EasyPay janë më shumë se transferta parash. Janë ëndrat dhe përpjekjet për një jetë më të mirë, më të shëndetshme dhe më të lumtur. Jemi krenar të jemi pran jush. Atëherë kur keni nevojë, EasyPay dhe Ria Money Transfer dërgojmë më shumë se para.